Bashkia e Dibërës është një nga bashkitë me territorin më të madh në rang vendi. Kryetari i bashkisë Raim Spahiu në një intervistë tha se tashmë qeveria ka rikthyer vëmendjen edhe në Dibër. Çështë vërtet janë ndihmë edhe nga bashkia, por edhe me mbështetjen e qeverisë, pasi kohët e fundit edhe qeveria e ka kthy vëmendje nga Dibra. Të parën e kemi filluar me fasadat e pallateve, pasi rregullimi i këtyre fasadave me kapot ka bërë që jo vetëm shpenzimet familjare të jenë më të vogla, qoftë për zjarrit, qoftë për energji elektrike, por në të njëjtën kohë u është rritur edhe vlera shumë pronave. Kryebashkiaku Spahiu foli edhe për tre projektet madhore që i ka premtuar elektoratit. Bulevardi kryesor, fusha e mbetjeve që do lëviz prej aty, edhe zona e vjetër, pazari. Me bulevardin kryesor besoj që shumë shpejt fillojnë punimet, me fushën e mbetjeve jemi në negociata me qeverinë dhe me KFV-n e cila do të investojë që do të lëviz fusha e mbetjeve nga qyteti dhe lëviz një zonë të lagët. Ndërkohë jemi në negociata për të gjetur investitor për lagjen e vjetër të pazarit pasi të kthehet në identitet si ku ka qenë dikur. Një tjetër prioritet gjatë mandatit të tij ka edhe institucionet arsimore.